Ministra e Kulturës i jep 492 milion lek firmës belge ku punon vajza e zonjës Linda Rama. Por kjo s'kishte të bënte me replikën. Duhet i them para folësit se si çdo fjalë që nxjerr nga goja, edhe ato që tha, gjykata i ka dënuar për shpifje. Shpifje dhe vetëm shpifje. Dhe i binur t'jesh se çdo gjë që të thuash këtu do dënohesh siç e dënuat gjersot për shpifje. Spari, së dyti, kam urua Kosovën pardh këtu për pavarësim. Nuk e uroj këtu në parlament, me ju, sepse ju nuk votuat ligjin për genocidin sërbë në Kosovë. Në një akt të shëmtuar, antikomtar, ju nuk ishte të gjithë, po ishte parlamenti i këtyre, këta ishin të tjertë, se mund të ketë deputet të ri që thotë, çfarë po thotë ky. Por këtu ligji për genocidin sërbë në Kosovë nuk u votuat. Nuk mund të uroj me ju, sepse kreu i juaj është një vasal i Vučićit, që lobon për Vučićin Shtetet Bashkuara dhe sulmon Sali Berishën. Të lutëm një minutë, tani jemi sulmon Sali Berishën. Asgjë nuk të shton nga lidhje që ke me krimin. I kam denancuar dhe do të denancoj, por e kam një lajm shumë të veçantë sot. Shumë të veçantë. Mësojeni pak. Si pas raportimeve të medjave dhe agjensive të ndryshme të zbatimit, të ligjit, Italisë, Francës, Gjermanisë, Belgjikës, Hollandës, Britanisë madhe, rezulton se janë identifikuar lidhje të shumë të atë krimit të organizuar shqiptar me zyrtar të shtetit shqiptar, ministra, drejtor, gjyqtar, prokuror, punojës policie. Këto të dhëna gjinën aktualisht pranë agjensive të këtyre vendeve. Mbaroi koha e replikës. Një ndim të veçantë, kam bërë një mirënjohje. Një ndim të veçantë. Mbaroi koha, zoti Berisha uluni, mbaroi koha e replikës. Mbaroi koha, ke dal jashtë komplet replikës. Po bën diskutim, ju lutem. Ulu, zoti Berisha, ulu, nuk po dëgjoheni, kështu që mos vijoni. E morët edhe një minutë kohë, më shumë se sa kishit replika. Fjala për zonjën Spiropali për replikë. Që kur është kthyer në parlament, kjo hije e së shkuarës, kjo dëmtke e Shqipërisë, duket sikur edhe ata në botën e përtejme kanë deputetin e tyre. Po kujti thua hajn ti që je shpalur hajn botërisht nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Po kujti thua koke meduzës ti o i pakalur që pikërisht nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës ke marë damkën përfundimtare? Ik në shpi, o Sali, ik në shpi, shio perëndimin e diellit, se në moshë të thyer je, se nuk ka më agim për ty. Se të dhash Shqipëria gjithçka dhe i le vetëm turpin që nuk do të të ndahet kurrë. Kaq kisha. Fjala për zotin Tritan Sheo. Jo, nuk ka replik mbi replik. Zonja replikoi ndaj fjalës tuaj.
Po ju drejtuat zonjë edhe me dorë. Jo, ju drejtuat zonjë Spiro Pali, po keni arruar, nuk mbani më. Ju lutem fjala për Zotin Shehu. Jo, jo, nuk, të lutem Zoti Berisha, nuk ju jap fjalën. Fjala për Zotin Manja për replik. I ishte reagim nga fjala juaj e zonjës Spiro Pali. E më pashme. Zonja, të nderuar... Fjala për Zotin Manja për replik. Të nderuar koleg, unë në fakt edhe të entën që kaloi, por edhe ndibër në... Për shkavicën pra e kam, po duro. Edhe ditën e ente në këtë salë, edhe në dibër në prezantimin e kandidatit tuaj, po edhe sot e përmendë shkavicën. Unë as më shumë dhe as më pak dua të bëj të ditur shqiptarve një fjalim të kryeministrit Berisha kur ishte kryeministër në një mbledhje qeverisë, ku vetëm dy rreshtat e parë dua të lexoj. Shkavica do të jetë në dy vitet që vijnë projekti kryesor i punëve publike në Republikën e Shqipërisë në drejtimin e Sali Berishës. Por fjalimi është shumë i gjatë, në fakt edhe do ta bëj publik ta lexojnë shqiptarët. Zoti Berisha, mos dilni kot se nuk ju kam dhënë fjalën. Nuk ju kam dhënë fjalën, nuk ka replik mbi replik. Qyteta mbi zotron. Kam qenë për skavicën e vogël. Fjala për Zotin Tritan Shehu, përgatitet Zoti Flamur Noka. Të lutem ju drejtove me dorë, ju lutem. Edhe me fjalët ju drejtuat zonjës Spiro Pali. Ju lutem, nuk ka replik, mi replik. Atë lutem. Nuk transferohet fjala, Zotin Noka, je deputet i vjetër, duhet ta njohësh rregulloren. Mos flisni nga vendi, ju lutem. Mos flisni nga vendi, ju lutem. Zoti Berisha, fjala për Zotin Shehu, përgatitet Zoti Noka.